Стромом. Мисля, че хем яло и мъщура контрол на въздушна. Какво? И лутен да че мрой на банес. Хоч не бе това аноним. Защо проблем? Защо ние фони че да не сте нямам, че вече не сте щата. Раз се джато штримят контрол и че да отбеян ваш димиш. Но жен да ни не банес. Дон да шкони си па саки на лаки. Те шкора да хвалим. Ни бема? Ни бема? Ни бема? Ни бема? Всички ми ардо да имам штора контрол от ваш душа. И лутен до чиндрон на банес, вед карантинойни. Защо проблем, че да успените до телефонон не осъчи на изтенянта, не осъчи на изтещата? Фалим дейдит. Те шкура, фалим дейдит. Инспектори и зона си ям. Те лутен, а мутът даде, ще бъдем пак контролим? Па, па, па. Шнеди, си галюва. Всички ми ардо ерте тия, че ще бъдем контролуар. По уроим, че тия не ми е мешнет. Пър, що проблем, njoftoni që dhe njëse 7 ose 129. Në rrasë se nuk do në gjenë dhe në kontrol, do në dëshkojmë si basa aktit normativë. Të shkuara, falendejit. Gjallove, kam një inspektori i zonës, ja më mundini pak e dera, ju lutëm. Gjallove, si gjallove, një si që dini për masat kundër Covidit, duhet të zbatoni në rritë për gjera, sepse në rrasë se konstatojnë i jashtë, dhe ne vijim në herë tjetër, dhe nuk i gjenë banes, ju do të mjeli masat administrative për këtë gjë. Dhe më rëndësishme është që ju të keni shëndetin mirë dhe gjitha kjo po bëhet për shëndetin tuaj. E vërtet. Nëse do keni nevojë për diçka nga ana jonë, jemi të gatshëm. Do të thosha që është një vlerësim i madh nga ana juaj dhe nga ana mjekësisë. Dhe ju uroj të një punë të mbarë dhe të qofshit pa lodhur gjithmonë. Për çdo gjë jemi konsciente dhe to që po kalojmë është shumë serioze dhe them që duhet marr masat pak a shumë për gjithë. Po ruajm, po mundohemi të ruajmë nga gjërat e tjera. Juroj gjithë mirë dhe shkuar. Faleminderit. Si jeni? Si jeni ndaluar? Ne kemi ardhur për komunikuar me për të respektuar të masa. Ne do të komunikojmë. Që të mos vini jashtë që kemi folur. Dhe fundi përfundon me fakt të komunikosh me 127 që të konsultosh për sëri me ta me këtë mbaron e përdojnë. Në rrasë të tharë, e bejtë në vetë të time, shumë të dhe, se nuk jetë të e këtu dhe të dikim. Nuk një time keqë, Do të komunikojmë prati mesin. Rejmë, të shkuar. Levi, si galuar, si jemi, mirë. Tani si që dini, kemi ardhur për masat kundra Covidit, që gjithmonë duhet ndodhej në banesë, nëse kontaktojeni jashtë, do mjeni masë administrative për këtë pjesë. Dhe nëse keni nevojë për diçka, numrin tonë keni. Dhe përsëri do telefononi edhe 127 dhe 129. Dhe më rëndësishmja që shëndeti juaj të jetë mirë, se për këtë interesohemi dhe ju uroj gjithë mira dhe të shkuara, qofshit mirë. Shëndetje. Inspektori i zonës jam. O kam marrë për kontroll për verifikimin tuaj. Tani nuk e hija juaj. Përshëndetje. Siç kemi komunikuar edhe në vazhdimsi, duke zbatuar rregullat, të lutem, duhet të bëni kujdes në çdo rast që mund të konstatoheni që keni shkelur këto rregulla, do marrni përgjegjësi sipas ligjit. Po ju faleminderit. Faleminderit për një kuptim. Mirupafshim.